Kaka, non, tu shqiptore nes. Njeri. Sa ndat? Po shan duke, ja pa sot se mbiba. Enreca, nuk pik më. Ashtu më lanë për shtype të mirë këtë jo ale, a? Ju gjetua! Një mëjnë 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 që i ka panti këtu? Mëjnë është a mësje të duashtu në tratu. I mirë filmi, po. A shku në ojnë anaj mbëllësira, anaj sanset të të vaqë të sanaj, po? Kap hinë kërë, hinë kërë, shmej, kërë! Kujtë më iskeje mu këta pare, që unë e ku pa gjujtë? A pa gjujtë a unë? Ku e ka mësikën? Një shpi budonë!